Historia e 25 vjeçarit Herolind Gashi është një histori frymëzuese force dhe këmbguljeje, edhe pse i verbër ai nuk është dorëzuar kurrë para sfidave që ia solli jeta. Pas përfundimit të fakultetit, Herolindi qëndroi rreth 4 vite pa punë, duke u përballur me mungesë motivimi dhe shumë vështirësi. Megjithatë, ai nuk u ndal asnjëherë. Me përkushtim dhe vullnet të madh, Herolindi sot është i punësuar dhe tregon se aftësia e njeriut nuk matet me kufizime fizike, por me forcën për të mos u dorëzuar. Jam nalë se kom pas motiv për jetën, edhe kom fillu fakultetin në Prishtinë, e kom përfundu fakultetin, kom nejt 4 vjet pa punë, ka qenë e vështirë se për shkak se kom pas motiv, ama çka është kryesorja që nuk jam nalë asnjëherë. Prandaj kom fillu edhe fakultetin e dytë, shkencat sociale që kom diplomu tash. Ama fal shoqatës që kemi lyp punësim, kemi dalë për media gjithka, fal komunës Gjakovës, po edhe fal drejtorit të firmës Qabratit, zotni Behar Ferizit, është i pari në krejt Kosovë që prej vitit 2000 e deri në ditë sotme që e ka hap një konkurs punë që është punë shtetënore, për persona me aftësi të kufizune, edhe tash jam i punësuar këtu në firmën Qabrati. Herolindi për mediumin ton ndau më shumë detaje rreth punës që ai bën dhe përkrahja së madhe që merr nga stafi. Këtu punoj prej orës 8 deri në ora 4. Kam punë në informacion, që do me thonë me qytetarët e qytetit Gjakovës. Kemi ankesat që i kanë ankesat lloj-llojshme, po mirë është. Kam përkrahje shumë të madhe prej punëtorëve që nuk më lojnë as të njëherë për mu në i keq ose diçka, më përkrahin shumë, kanë respekt shumë të madh për mu. Historia e Herolindit është një mesazh motivues për të gjithë ata që përballen me sfida, që të besojnë në veten e tyre drejt arritjes së qëllimeve.